Qyteti shtrihet në të majtën time, Shkodra e sotme, një qytet prej më shumë se 2000 vitesh, i cili ka fillesat pikërisht në këtë kodër, në Kalan e Rozafës, në Kalan antike të Rozafës, që më pas është transformuar dhe ka pasur shumë ngjarje, shumë momente të rëndësishme historike dhe vijon që ndroi ende dominuese mbi qytet. Në fakt, qyteti lidhet me një legjendë, legjendën e famshme të Rozafës, që për gjithë ata që se din, është një histori që qarkullon Ballkan, por që identifikohet shumë me Shkodrën. Madje Marguerite Yourcenar, një shkrimtare famshme franceze, në librin e saj Histori Orientale i referohet legjendës Rozafës dhe Shkodrës si ndoshta thelbësore në të gjitha legjendat që qarkullojnë në Ballkan. Historia nis pikërisht në momentin e ndërtimit të këtij muri, pra të mureve të kalas antike. Ishin tre vëllezër që donin të ndërtonin një kala, por ndërtimi i kalas ishte një kalvar i pamundur për ta. Muret që ndërtoheshin ditën shëmbeshin natën. Kur ata vinin sërish në mëngjes, i gjenin ato thuajse të rënuara siç ndodh këtu. Mblidhen të tre bashkë dhe në pranit babait dhe përpiqen të gjejnë një zgjidhje. Përse kalaja nuk qëndronte, përse muret nuk rezistonin por shëmbeshin. Atëherë gjetën diçka që ndoshta në periudhën antike padyshim ishte shumë më përhapur, e gjejmë edhe grekët e lashtë. Menduan që zotët kërkonin një fli, pra kërkonin që të lijojë një jetë njerëzore në mënyrë që muret të rezistonin. Të tre vëllezërit vendosin që të flijojnë njërën prej grave të tyre, atë grua që të nesërmen do t'i takonte të sillte ushqimin për vëllezërit, pra për që punonin për ndërtimin e kalas. Të tre ishin të martuar, të tre kishin fëmijë. Në mbrëmje, të tre vëllezërit lidhen një lloj bese ose një besabese siç quhet, që asnjëherë nuk do të tregonte gruas për atë që do ndodhte të nesërmen dhe kujdo që t'i binte fati për të ardhur në kala do të murosej. Në fakt, besabesa nuk ekzistoi ose në një farë mënyrë nuk u mbajt. Dy nga vëllezërit në mbrëmje i treguan grave tyre që nëse do të vinin për të sjellë ushqimin, do të muroseshin në murin e kalas. Vllai i vogël nuk e bëri këtë. Ditën e nesërme, nusja e madhe u tha që ishte smurt, pak të në qështë legenda, nusja tjetër tha që ishte zën, dhe u vendos të shkonte gruaja e tretë, e vetmja që nuk e dinte çfarë priste në muret e kalas. Ajo mbriti së bashku me ushqimin, erdhi tre vëllezërit dhe ata i shpjeguan që duhej të murosej. Natyrisht në një moment trishtimi, duke e parë, është shumë e bukur edhe mënyra si tregon legjenda se si burri e pa që ishte duke ardhur gruaja e tij, pra që i kishte rënë asaj. Ajo vendos të bëjë një dill të fundit përpara vdekjes, pra përpara sa të murosej. Meqense kishte një fëmijë të vogël, kërkon që t'i linin një pjesë të gjoksit dhe një pjesë të syrit jashtë mureve kur ta murosnin në mënyrë që me gjirin të ushqente fëmijën e saj të vogël dhe me syrin të arrinte ta shifte sërish të voglën kur të vinte për të pirë gji. Vendosën ta murosin gruan pikërisht në këtë vend. Të paktën kështu thot legjenda, padyshim jemi brenda kuadrit të saj. U muros në këtë pjesë, duke lënë jashtë gjirin dhe syrin. Menjëherë mbas murosjes së Rozafës, kalaja u lidh. Ajo u lidh aq fort sa arriti të përballonte shumë e shumë betejë, shumë e shumë vite dhe përpjekje. Ndoshta dy më të famshë, dhe padyshim më të mëdhajat janë rrethimet e periudhës së Skënderbeut dhe posti, pra në atë kohë kur kalaja mbrohej nga Venediku dhe sulmoi nga Osmanët, për të rënë përfundimisht 1479 mbas një marrëveshje midis Venedikut dhe Osmanëve. Rrethimi i Shkodrës, që njihet edhe nga libri i famshëm i Marin Barletit, ishte një nga më të njohurit e mesjetës në të gjithë Evropën, një nga rrethimet më të famshme dhe një nga qendresat ndoshta po quaj të lavdishme të Europës së asaj kohe. Ndërsa e fundit betejë dhe padyshim po kaq e fortë, është ajo e vitit 1913 kur trupat osmane dhe më pas shqiptare arritën të rezistojnë sulmit Malazez për më shumë se 6 muaj. Shkodra u rrethua në fund të tetorit dhe u dorëzua në prill mbas një rezistence 6 mujore të jashtëzakonshme, duke u bërë lajmi më i rëndësishëm ose ndër më të rëndësishmit në mediat europiane të asaj kohe. Në atë kohë sërish rezistenca u bën kala dhe pikrisht në portën e kalas u firmos edhe akti i paqes ose dorëzimi i kalas nga Esat Pashtoptani, në atë kohë komandanti i garnizonit Osman dhe vullnetarëve shqiptar dhe princi Danilo të Malit Zi. Por nga vjen emri i Rozafatit, do të zbulojmë pak më pas.